në gama majoritare kush do, edhe ky dajti do heqi ca vota aty të majtit. Edhe ai qori do heqi ca vota, por edhe ky tjetri jo për konfuzion, si Roland Bek. Jo për konfuzion, por për bindje, mund të ketë njerëz brenda djathtës të cilët votojnë pikërisht për këtë si kundër Berishës. Kështu që është fat i madh që në jo fat, është bashkim real, jo fat, bashkim real në Durrës për shembull, apo dhe në Elbasan, që njerëzit janë bashkuar rreth Iglicarit apo Luçano Boçit. Nuk mund të them unë, nëse do dilte Ferdinand Xhaferri për shembull, që është pjesë e grupit tjetër, edhe ai vet apo ndonjë përkrahasi tyre nuk bënte dëm, bënte shumë dëm. Sepse siç u thash, në një gamë majoritare mund të humbësh edhe për 50 vota, për 100 vota, dini që... Edhe për 10. Edhe 10, kam thënë. Por shembull, më e mend kur ka dalë për herë të parë Vangjush Dakom, duhet ka qenë viti 2007, ka qenë 9200 vota që ka fituar. Rreth 300, mbi 200, po më pak se 300. Imagjinoti gjithë ato zgjedhjes në Durrës me 100 vota. Ja shumë pak. Kështu që të zem, po ka kandidat alternativ ti merr këto. Po ka profitoj, po dilte Fred Xhaferri absolutisht që do të merret disa mijë vota. Si mund të thotë që nuk na bëdo? Bile, bile, unë për ne përmenë shumë emin e ti që ai është realisht me Iglicarin, po tjetë i qik më aktiv. Që drojë e ajo Durrës, po se bojë zitë të ca vjetë.